869 biznese në sektorin e turizmit në zonat bregdetare i kanë shkaktuar shtetit një dëm me vlerë rreth 30.4 milion lek. Shifrat bëhen publike nga Drejtoria e Hetimit Tatimor, e cila thot se po ushtron kontrole të vazhdueshme me qëllim parandalimin e goditjen e informalitetit. To janë të dhënat e dy javëve të fundit, ku janë monitoruar 1.772 subjekte tregtare, 49% të cilave kanë rezultuar me shkelje. Në 22% të rasteve, bizneset janë penalizuar për mos lëshim të kuponit tatimor. Tre subjekte që nuk ishin lëshuar kupon për herë të dytë, tatimet thonë se i kanë mbyllur për 30 ditë. 54 subjekte nuk ishin regjistruar në organin tatimor, ndërkohë që 140 tatim pakues dispononin mallra të pashoqëruara me dokumentacion. Për punonjës të pa deklaruar në organin tatimor, strukturat e specializuara të kësaj drejtorie penalizuan 144 subjekte. Në kuadër të planit të masave për sezonin turistik, Drejtoria e Hetimit Tatimor pritet të verifikojë më shumë se 16.000 tatim pagues në të gjithë vendin.